Monumenti i eroit Çerçiz Topullit është hequr nga sheshi që mban të njëjtin emër në Gjirokastër, ku ka qëndruar 87 vite me radhë. Shkak janë bërë punimet për rekonstruksionin e sheshit. Arkitekti Reshat Gega është shprehur se deri në fund të punimeve monumenti do të qëndrojë brenda një ambienti që do të krijohet enkas dhe vepra do të nënshtrohet restaurimit. Ne realizuam lëvizjen e statuës, e kemi depozituar këtu pranë, pa e larguar shumë. Kuptohet që gjithashtu që ai vend ku ne e kemi sjell duhet patjetër më mbrapa të bëhet edhe objekti i punimeve të restaurimit dhe të konservimit dhe gjithë ndërhyrjet e tjera për rivlerësimin e këtij monumenti. Kaq të rëndësishëm për jo vetëm për qytetin e Gjirokastrës, por për gjithë Shqipërinë. Arkitekti Gega deklaron se ende nuk ka një ide se ku do të vendoset monumenti i eroit pas rekonstruksionit të sheshit, ndonsa i shprehet i bindur se do të rivendoset sërish në të njëjtin shesh. Kur të mbaroj modelimi i sheshit, no, ky projekt jeti i përfunduar, gjithë çka elemente në sipërfaqen e tij të kenë mbyllur, do të mbyllur si proces, atëherë do gjykohet. Kjo gjithë do jetë në dorë të specialistëve dhe të ati komisioni apo grupi që të mbillet më mrapa. Është 100% e sigur që ai do vendoset në shesh, sepse sheshi i takon ati dhe edhe ai i takon këti shesh. Monumenti eroi Çerçiz Topullit u vendos në Gjirokastër në vitin 1934 dhe u realizua nga skulptori i madh Odhise Paskali. Ky monument u realizua më 18 mars të ati viti me kontributin financiar të shqiptarve brenda jashtë vendit.